Përshëndetje, si pas kërkesës, po të informoj shkurtimisht me një përmbledhje të tërjave më të rëndësishme deri tani. 6 persona ndërruan jetë gjatë 24 orëve të fundit në vend, ndërsa 700 të tjerë rezultojnë të infektuar. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ka ndërruar jetë një qytetar nga Korça, 48 vjeç, dy qytetar nga Tirana, të moshave 66 dhe 71 vjeç, një qytetar nga Vlora, 71 vjeçe, një qytetar nga Durrësi, 78 vjeçe dhe një qytetar nga Elbasani, 84 vjeç. Ndërkohë, raportohet se aktualisht në spitalet COVID po marrin trajtim 123 pacientë, nga të cilët 12 janë në gjendje më të rënduar. Ministria e Shëndetësisë i bën apel qytetarëve të vaksinohen sa më parë për të mbrojtur veten dhe shëndetin e të tjerëve. Deputetët e Komisionit Hetimor për Inceneratorët kanë bërritur në inceneratorin e Elbasanit pas mbledhjes së mesditës së sotme që u shoqërua me debate. Ata pritet të bëjnë një inspektim mbi aktivitetin në këtë incineratori që ishte në qendër të skandalit disa milion euro, duke bërë që të arrestohej ish-ministri Lefter Koka, si dhe të shpallen në kërkim Stella Gugallia dhe Klodian Zoto. Nën masa të forta sigurie, ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri është transferuar pas ditën e sotme në burgun e Fierit ku dhe do të vuajë dënimin. Vendimi është marrë nga Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve, e cila vendosi që ta dërgoj Tahirin atje pas intervistës së sigurisë, ku ai tha se nuk kishte ndonjë preferencë. Ky institucion i vuajtjes së dënimit është i sigurisë së zakonshme dhe është ndërtuar përgjatë periudhës kur vetë Tahiri ishte pjesë e kabinetit qeveritar. Tahiri u dënua nga GKKO me 5 vite burg, por përfitoi uljet e dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Ai u shpall fajtor për vetëm një akuzë, atë të shpërdorimit të detyrës. Mediat greke kanë zbardhur dëshminë e plotë të 23 vjeçarit shqiptar të arrestuar në lidhje me vrasjen e të riut grek pak ditë më parë në Selanik. Ai ka deklaruar se natën që rezultoi fatale për 19 vjeçarin Alix kishte shkuar në punë dhe më pas ishte takuar me antarët e grupit të tifozëve për të ndjekur një ndeshje volejbolli. Ai thotë se në momentin e sherrit nuk është larguar nga makina e tij, ndërsa sipas tij përplasjen e kanë nisur personat në grupin e tij që ndodheshin në automjetin e tretë. Kaq për momentin, ne do të përgjigjemi çdo të re dhe do të ta komunikojmë në çdo kohë që ti e kërkon. Faleminderit që dëgjoni ABC. Për lajme më të zgjeruara dhe detaje më të hollësishme, lexo në abcnews.pikal.